Përshëndetje gjithëve miq, takohemi në Albania Newscast në episodin ton të radhës. Fillimisht dua t'ju jap një falënderim të përzemër të gjithë juve që na keni ndjekur, pasi kemi me mira shikime, por edhe me mira mesazhe. Fatkeqësisht nuk kemi pasur kohë që t'ja u kthejmë të gjithëve, por ju falenderoj, ju vazhdoni bëni, ne do t'i shikojmë dhe do t'i reflektojmë ato me tema të saktuara dhe të ftuar që ju do doni që ne t'i kemi. Sot kam kënaqësinë që të kem të ftuar një gazetar i cili është ndër të paktët në Shqipëri, që është një arkiv e vërtet, ka jetuar disa periudha, është ende një gazetar shumë aktiv, por gjithashtu ka provuar edhe kostumin e politikanit. Kam kënaqësinë të kem zotin Luan Rama. Luan, faleminderit, kënaqësi që të kam. Faleminderit juve për ftesën dhe për mundësinë për të qenë së bashku në këtë kohë me shikuesit tuaj. Faleminderit shumë. Luan, e vlerësoj fillimisht që erdhe. Dua të bëj një bisedë edhe të shtrirë në kohë, por edhe në aktualitet. Nga gazetar shumë cilësor, unë kam pyetur shumë njerëz që kanë jetuar në vitet 90 dhe ndiqnin median me shumë interes, dhe të gjithë më kanë thënë që Luan Rama ka qenë një nga gazetarët më të talentuar. Por më pas nga gazetar në politikan dhe u riktheve përsëri në media. Ku ndihesh më mirë? Profesioni im është ai i gazetarit. Domethënë unë nuk kam bërë punë tjetër në jetën time përveç se të qenit gazetar, dhe angazhimi politik pastaj, që është një periudhë gjatë kohe, ka qenë, si thua, një miksim i të dyjave, sepse edhe duke qenë i angazhuar politikisht, unë asnjëherë nuk e kam lënë mënjan profesionin, vëzhgoja, flisja, shkruaja dhe qëndrimet e mia ishin të kushtëzuara nga pozicioni, nga profesioni i gazetarit. Sepse gazetari ka një raport krejt veçantë me ngjarjen, me të vërtetën. Dhe kjo jep mundësinë që edhe komunikimin me qytetarët, marrëdhënien me publikun ta ketë të veçantë. Domethënë, në mjedisin shqiptar pak veta janë angazhuar në politikë nga radhët e gazetarëve, por nëse i vëren me vëmendje, do ta ndjesh edhe tek ata që janë të angazhuar në politikë, nervin e gazetarit, instiktin e gazetarit, përgjegjësinë e gazetarit, gjithashtu. Kështu nga kjo pikpamje, unë kam qenë në habitatin tim, në mjedisin tim. Të dyja e kanë ushqyer njëra tjetrën, ashtu si kundër rikthimi ka qenë krejt i natyrshëm, pasi siç thash, nuk e kam shkëputur veten nga instiktet, nuk i kam lënë mënjan instiktet, se gazetaria pa instinkt nuk bëhesh dot gazetar. Siç nuk bëhesh dot gazetar pa mbretësinë e vëzhgimit dhe natyrisht pa kulturën e nevojshme për të çuar tek publiku përmes gjuhës, mendimit që artikulon qasjen, të vërtetën, sepse ndodh që të njëjtën ngjarje e shohin shumë sy gazetarësh, po jo të gjithë arrin të çojnë apo të kapin thelbin e asaj që i duhet çuar shikuesit. Kështu që nga kjo pikpamje ndihem komod. Ana tjetër pastaj që mua ma bën më të lehtë është fakti që në vitet e para të ushtrimit profesionit, me thënë në gati rreth 10 vjet, unë kam punuar gazetar në shtypin e shkruar. Gazetari i shtypit të shkruar, gazetari i gazetës, ka një veçanti, sepse fjala e shkruar duhet zgjedhur, duhet menduar, duhet vendosur në vendin e vet. Është pak më rafinuar. Përgjegjësia shumë e madhe. Përgjegjësia është e madhe kudo, po përgjegjësia në gazetë është e tillë që se mbetet. Për shembull, në një gazetar i kronikës në një televizion transmeton live një ngjarje, ajo ikën. Të nesërmen vjen ngjarja tjetër. Mund të bëjë ndonjë lapsus të vogël dhe kalon. Ndërsa gazeta ka luksin, komoditetin të qëndroj gjatë, dhe ka favorin që mund t'i kthesh, po siç është favor për shumë kënd është edhe risk. Dhe unë gjykoj që një gazetar televiziv sot natyrisht
do duhet ta kishte bërë shkollën e gazetarisë së shkruar. Sepse marrëdhënia me fjalën është e një cilësie tjetër, është e një peshë tjetër, edhe një dimensioni tjetër. Por natyrisht, tregu sot, sepse edhe gazetaria është tregu sot konsumon shumë mall dhe në këtë larmishmëri malli që shitet në treg ka vend për të gjithë edhe hapësirë për të gjithë. Pyetje, si ka qenë të bëje gazetarin në atë kohë dhe si është sipas teje tani? Kush janë diferenca? Teknologjia patjetër që është një favor i jashtëzakonshëm për kohën e sotme, por ka diferenca, nuk është vetëm kaq. Sigurisht që ka diferenca, po flasim në një hapësirë 35 vitesh, 36. Unë kam filluar punë në gazetë në vitin 1990. Në Shqipëri ishte ende pa u ndryshuar sistemi dhe raportet profesionale me përgjegjësinë profesionale ishin të një natyre tjetër, sepse padyshim profesionalizmi kërkohej me shumë rigorozitet, por natyrshëm kërkohej edhe përgjegjësiria politike, se ishte kohë politike. Kjo e bënte gazetarin shumë më të kontrolluar, të vetë kontrolluar natyrisht, më të përgjegjshme. Do të duhej se sot truket, tekniket japin mundësi të pafundme të shprehjes. Në atë kohë do të duhej ta shfaqe, ta shkruaje, ta përshkruaje në detaje që ta përcillet tek lexuesi me sa më shumë element, me sa më shumë vërtetësi. Sot vendos kameran dhe i thot kamera, dhe natyrisht dhe kamera duhet dish ta vendosësh, por thash, përgjithsisht sot nuk mendon njeri shumë për anën estetike. Dhe kur them anën estetike nuk kam parasysh vetëm në aspektin viziv, por kam parasysh në mënyrë të veçantë estetikën e fjalës, estetikën e komunikimit, estetikën e ligjërimit, korrektesën e ligjërimit, të cilat po ti shikosh me imtësi të çojnë tek një konkluzion që nuk ka shumë kujdes, nuk ka shumë elegancë në artikulim. Por janë çështje që mbase në bisedë sipër mund t'i trajtojmë më në detaje. Por një gjë nuk ndryshon në gazetari, pavarësisht kohës dhe pavarësisht se ku e ushtron detyrën, në gazetë, në televizion, në podcast siç jemi apo siç është bërë një trend i kohëve të fundit në rrjetet sociale. Ajo që nuk ndryshon është raporti me të vërtetën. Dhe përgjegjësia për ta thënë të vërtetën, sipas asaj që Brehti në një nga eset e tij estetike përkufizon 5 vështirësitë për ta thënë të vërtetën. Dhe njërë nga cilat është edhe të gjesh momentin kur duhet ta thuash. Se jo në çdo moment e vërteta bën të njëjtin efekt. Ashtu si kundër duhet të dish kujt t'ia thuash, duhet të dish si ta thuash. Kështu që parë me këtë sy, natyrisht ajo që e bën diferencën prej kohës kur ne kam filluar gazetarin me kohën kur jemi sot, është tendenca për më shumë formë sot. Ka më shumë përpjekje për formë se sa për përmbajtje. Është më sipërfaqësor se sa thelbësor qëndrimi ndaj lajmit, ndaj të vërtetës, sepse sot një pjesë e mirë kushtëzohen nga klikimet, nga shikueshmëria. Të merr malli për gazetat si kanë qenë deri 4-5 vite më parë, se tashmë jam drejt shtukjes. 3 ose 4 janë ende. Më trishton fakti që nuk ka më gazetë. Prekur atë jemi ndjesi tjetër nga celulari. Padyshim. Unë nuk jam pak konservator në këtë qasje. Gazetet e mëdha të botës që referohen në mediume të ndryshme,
jo vetëm publike, po dhe politike dhe diplomatike, pavarësisht peshës dhe hapësirës virtuale që zën, e kanë materjen në kuptimin e gazetës. Mund ta shfletosh gazetën në udhëtimet e gjata, në avion për shembull, ka qenë gjithmonë luksi, komoditeti të shpërndaheshin gazetat. Evolucioni bën vetën. Teknologjia dominon, por është thënë për shembull kur u shpik radioja, që tani morën fund gazetat. Mi po ndodhje kundërta. Gazetat e ecën, radio bëri të vetën. Kur u shpik televizioni, thanë tani mori fund radioja. Mori fund dhe gazeta, prap mbjetuan. Është një moment ekspansioni në mediat virtuale, por jam i bindur që libri, gazeta, gjëja në dorë, shfletuar me dorë, qëmtuar me vëmendje, aroma e printit ka natyrisht ka tjetër peshë dhe tjetër vlerë. Për shembull, sot në gjithë botën, edhe këtu tek ne, organizohen panajire të librit. E ke parë si mbushet pallati i kongreseve? Ka interes. Sot librat janë online, mund t'i lexosh fare mirë përmes ka shumë platforma, kompjuterit apo në telefon. Nëse në atë panajir për shembull do të ishte nëse panajir do të organizojmë mbi bazën e librit virtual, ti je i bindur që atje nuk do të shkonte askush përveç autorëve të librave dhe miqve të tyre. Ndërsa në një panajir me librin e gjallë, me librin e prekshëm, shkon një masë e madhe njerëzish. Kjo është mënyra për ta lexuar raportin me produktin, në rastin konkret me librin, me gazetën gjithashtu. Qofse bëjmë një krahasim, kur kanë patur më shumë guxim gazetarët? Vitet 90, që kanë qenë vite shumë të trazuara, madje dhuna ndaj gazetarëve ka qenë brutale në shumë raste, madje edhe një djegje e gazetës Koha Jon në ato vite, apo në kohët e sotme, pra. Guximin ku e shikon më shumë, në cilën periudhë? Në vitet 90 janë vitet e shkollës së gazetarisë së lirë. Edhe idealiste. Ne vinim pas një periudhe të pushtetit të kontrollit mbi liritë e individit dhe mbi lirinë e shprehjes dhe mbi lirinë e medias. Në periudhën e kohës së komunizmit në Shqipëri ka patur gazetar ekselent, gazetar të jashtëzakonshëm. Gazetar me emër, me përgjegjësi të madhe. Për shembull, mjafton të them faktin që disa nga emrat më të mëdhenj të letërsisë dhe të kulturës tonë kombëtare, i themi disa emra për publikun e kanë nisur karrierën e tyre si gazetar. Për shembull, Dritor Agolli, Ismail Kadare, Xhevair Spahiu. Ashtu si kundër shumë emra, domethënë, dhe emra që më pas u bën protagonist në kohën e pas së rënies së komunizmit. Vetë kryeministri zoti Rama, mos gabohem. Po Rama ishte një publicist i pranishëm me një stil të veçantë në fillimet e pluralizmit të gazetës, të pluralizmit mediatik në Shqipëri, sepse pas 90-s krijimi i pluralizmit politik çoi edhe në krijimin e gazetave të partive, si kundër çoi edhe në krijimin e gazetave të lira që quheshin. Por jo vetëm, domethënë po marr për shembull Merobazen, që është në kuptimin profesionist një gazetar me cilësi të spikatura. Mero e ka nisur gazetarin në atë kohë, Frok Çupi, o kështu. Ben Blushi, Fevziu, Shkullaku, Bushati janë në kapërcyll të sistemeve. Nikol Lesi, për shembull, Sandër Frangaj, Martin Leka.
por edhe në kampin politik. Edi Paloka e ka nisur si gazetar karrierën e vet. Po, Astrid Patozi mos gaboj. Patozi është më vonë se sa Paloka. Dhe po sjell një shembull, për shembull, në vitet 92, 93, 94, kur represioni i pushtetit ishte në ekstremin e vet, për të mbritur pastaj tek ajo që ndodhi në 96, 97, ishte koha e gjyqeve politike. Klasa politike që erdhi në pushtet zgjodhi të ndëshkonte ata që kishin qenë më përpara, bëheshin gjyqet politike të byros politike që quajnë atë kohë. Ishte gjyqi kundër Fatos Nanos, një makinacion gjithashtu politik për të vrarë opozitën, meqenëse Fatos Nano ishte kryetari i opozitës. Dhe shkonim në sallën e gjyqit si gazetar, 3 lloj gazetarësh. Gazetarët e opozitës, siç isha unë me kolegët e mi në atë kohë, me Thoma Gëllçin, me Erion Braçen, Ardian Myslymin, Hamdi Jupen, Alfred Dalipin, e të tjerë nga zëri i popullit, për të ndjekur gjyqin, për të bërë pasqyrimin. 2 nga këta u bën drejtor të RTS më pas, për ata që nuk e din. Po, edhe zoti Dalipi dhe por zoti unë si zëvendës kryeredaktor i Zërit të Popullit isha i pranishëm në çdo seancë të gjyqeve të Fatos Nanos, nga ana e RD-s vinte Edi Paloka. Pra ndiqnim të njëjtin gjyq, të njëjtin proces, dëgjonim të njëjtat episode, të njëjtat fjalë në seancë, dhe po t'i lexoje gazetat të nesërmen, të krijoj ideja që ketë bësh me 2 botë të ndryshme. Kjo ka të bëjë me qasjen, me këndvështrimin, me synimin që ka gazetari, me çfarë do t'i përcjell publikut. Ndërsa sot gazetaria është më e rrumbullakosur, është më konformiste. Më uniform, e shikon. Është më konformiste. Dhe se po zgjatemi shumë duke bërë këtë analizë, por sot ka më pak përgjegjshmëri. Sepse jemi të debati këto kohë. Ka më pak përgjegjshmëri. Është më shumë opozitën apo jo? Do me thënë raporti, kjo është çështje e vetëdijes individuale dhe profesionale. Çfarë shkrupush profesional vendos të respektosh kur do të shfaqesh për publikun. Dhe anonimati, fshehja pas emrave fals, pas portaleve pa identitet, pas webeve që kontrollohen në mënyrë okulte, e ka dëmtuar gazetarinë, e ka zhvendosur përgjegjësinë dhe ka rritur hapësirën për spekullim, për falsifikim dhe për rëndesë apo lëndim pa të drejtë të individëve të ndryshëm që bëhen objekt sulmesh dhe përgojimesh pa fakte, pa kjo nuk është më gazetari. Ashtu si kundër ka një lloj gazetarie që për fat keq quhet e tillë, gazetaria e gjobave, gazetaria e klientelës, gazetaria e lobimit për interesa të përfitimit, të cilën ne ndeshim. Ndoshta nga një anë është mirë që është kështu për të krijuar distancën midis gazetarisë së vërtet me gazetarinë e unë them që publiku di ta bëj diferencën, pavarësisht. Po vetëm ka një gjë. Gazetaria ka edhe një mision përveç informimit. Ka edhe përgjegjësinë kulturore, ka edhe përgjegjësinë e formimit. Gazetaria, ashtu si kundër televizioni, spektakli, duhet ta tërheqin opinionin, ta tërheqin vëmendjen tek disa standarde qytetarie dhe të përgjegjësisë publike që nuk bie në vulgaritet. Shpeshherë thuhet ju dhe unë bëjmë emisione në televizion dhe ndeshemi në këtë presionin për të krijuar situata të stisura, konflikti, debati. Pak sherr. Sherr sepse këto kanë klikime.
Dhe është e vërtet fatkeqësisht. Mirë po, shernaja dhe ekrani nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, sepse shfaqja në ekran shfaqja në një hapësirë që nuk është vetëm e jotja, sepse ekrani është një hapësirë publike, është hapësirë kulturore, është hapësirë intelektuale, është hapësirë qytetarie. Shfaqja në ekran me këtë lloj trendi të dhunës, të fyerjes etj. Cënon parimet e etikës profesionale. Cënon shenjtërinë që ka ekrani në raport me qytetarin. Kështu që mirë po, si është ajo shprehja për të dalë nga situata. Jemi në Shqipëri gjithçka ka normalitet edhe përtypet për fat të keq. Ashtu si kundër, për shembull na ndodh që në fakt ndodh më shumë me ata që vetë shpallen ose vetë quhen gazetar, që krijojnë hapësira mediatike për personazhe kontrovers në kuptimin e negativitetit, për personazhe që vinë nga bota e krimit, që vinë nga hapësira okulte, që nuk kanë të bëjnë, nuk kanë asnjë lidhje me dimensionin qytetar të hapësirës televizive. Unë për shembull në emisionin tim jo refuzoj, por nuk e çoj në përmend që një kategori njerëzish që shfaqen në rrjetet sociale, kanë edhe shikueshmëri të lartë, kanë klikime në rrjetet sociale, për hir të klikimeve t'i bëj pjesë të ekranit aty ku shfaqem edhe unë, sepse çdo individ ka staturën, ka formatin e vet, ka cilësinë e vet, ka pretendimin e vet se si duhet shfaqet në publik. Dhe nëse ti vjen një moment dhe shef një njeri po e quaj ordiner në kuptimin e gjuhës që përdor, të etikës komunikimit, për krah meje, atëherë këtu pastaj nuk kam diferencë midis atij që je me atë që është në raport me publikun, vetëm e vetëm sepse një vrasës, një përdhunues, një njeri që nuk di të bëj tjetër vetëm se të fyej, të shfaqet në ekran dhe të shërbehet qytetarit, imazhi i tij, fjala e tij, që në një farë mënyre është prerje në besë e profesionit që ke zgjedhur. Dua të ndroj pak temën e diskutimit. Si ishte U zgjatëm shumë të qenë politik? Jo, besoj ishte e mjaftueshme dhe duhej, se duhet ta bëjmë këtë krahasimin dhe duhet të flasim pak. Një gjë dua ta theksoj, një gjë duhet ta theksoj. Unë i mëshoj shumë dhe vë të parën në rendin e armëve që duhet të përdor një gazetar, gjuhën, etika e komunikimit, zgjedhja e fjalës, rrjedhshmëria e ligjërimit, shmangja në maksimumin e mundshëm e fjalëve abuzive, fjalëve të huaja përdorura pa vend, sepse media, ekrani, shtypi, gazeta, podcasti, një profil në rrjetet sociale, natyrisht është edhe një mundësi për të mbajtur të gjallë, për të vitalizuar, për të zhvilluar gjuhën. Gjuha e kufizuar në një leksik minimal fjalësh, gjuha e arrogancës, gjuha nënçmuese për tjetrin, stigmatizimi, fyerja, tallja nuk kanë vend në publicistik, nuk kanë vend në gazetari, nuk kanë vend në median qytetare, në median e lirë. Dhe më vjen keq ta them, shoh gazetar që informojnë edhe nga transmetimet e drejtë për drejta, pa pretendim elegance gjuhësore, pa pretendim të kulturës gjuhësore, pa pretendim të etikës gjuhës. Duke filluar që nga
fjalët më të zakonshme. Shikon në ekran për shembull, thot transmetim live. Nuk bën sens. Sepse është një transmetim i drejt për drejt nga sheshi ku bëhet mitingu apo nga mjedisi ku zhvillohet ngjarja. Rendja pas fjalëve të huaja kur në shqip mund të gjesh përkatësen më të plot, më shprese, më me ngjyrim edhe emocionale etj etj. Dhe kjo në fakt është një përgjegjësi e madhe e pronarëve të mediave, drejtuesve të mediave që nuk bëjnë kujdes për këtë anë të rëndësishme të jo thjesht të komunikimit, po të kulturës së marrëdhënies mes medias, gazetarit dhe qytetarëve. Duhet kaloj pak dhe politika. Çfarë nuk shikojnë njerëzit, çfarë nuk shikojnë gazetarët nga ajo që ndodh në skenën politike në vendimmarrje, zoti Rama. Pra, cila është ana e padukshme e politikës? Po në mjedisin shqiptar, në politikën shqiptare, në fakt nuk ka mbetur shumë për të qenë e padukshme nga politika, sepse edhe politika nuk bën përjashtim. Nëse folëm për kulturën në media, kultura në politikë pastaj është edhe më në hall. Sot mjafton të jesh i zgjedhur apo i emëruar në një forum partie, mjafton të jesh i përfshirë në listën e kandidatëve dhe bëhesh deputet, bëhesh këshilltar në bashki dhe thua jam politikan. Politika është një profesion, si të gjitha profesionet e tjera. Dhe që të bëhesh një profesionist i mirë në politikë, ke nevojë domosdoshmërisht përveç kulturës përgjithshme, të formimit intelektual dhe qytetar dhe për kulturën politike, për përvojën politike. Unë kam qenë i angazhuar në gati 27-8 vjet. Po për të qenë më korrekt, midis që nga viti unë jam bërë deputet në vitin 1997, jam zgjedhur deputet për herë të parë. Dhe deri në 2021, kur ika nga politika, kam qenë i angazhuar në politikë, edhe në nivelet e larta të përfaqësimit politik. Ministër disa herë, gjithashtu. Po flas për përfaqësimin politik në strukturat drejtuese të partive. Kam qenë në nivelet e larta të përfaqësimit shtetëror, në 3 mandatet e ministrit, dhe megjithatë druaj të them që jam politikan. Në kuptimin klasik të fjalës, në kuptimin e politikanit që e ndërton karrierën mbi ide që bëhet promovues idesh, mbrojtës idesh, pikpamjesh politike etj. Sot për fat të keq ka një deformim të raporteve të politikanit me përgjegjësitë politike, sepse këtu tek ne sot përgjegjësitë janë të përqendruara vetëm tek një figurë, tek kryetari i partisë. Kur ai është kryeministër, tek kryeministri, dhe tek kryetari i partisë kur është në opozitë, kryetari i opozitës. Të tjerët pastaj janë quhen entourage, quhen rrethi i njerëzve të afërt dhe sipas afërsisë me qendrën përcaktohet edhe raporti me pushtetin, ndërkohë që ka një deformim të madh për shembull edhe nga vetë majoranca sot, sepse me kast, jo prej mungesës së dijes, është shmangur përgjegjësia politike e qeverisjes. Qeverisja është përgjegjësi politike. Nuk është përgjegjësi teknike, nuk është përgjegjësi profesionale. Ç'do të thotë përgjegjësi politike? Do të thotë që një ekip politik që i paraqitet qytetarëve bashkë me programin politik në zgjedhje,
është ai që qeveris vendin. Nëse i referohemi vetëm zgjedhjeve të vitit kaluar, do të vërejmë që, do të thënë zgjedhjeve të fundit, parlamentare, po do të vërejmë që nga ekipet politike me të cilat u shfaq Partia Socialiste në zgjedhje, në qeverisje është vetëm kryeministri. Do me thënë të gjithë emrat e tjerë të ministrave nuk janë shfaqur para publikut si figura politike, me përgjegjësi politike. Disa që ishin janë larguar, ca të tjerë për shkak të protagonizmit të tyre politik, dhe qeverisja është protagonizëm politik, nuk janë më, dhe ti vetëm dëgjon një ditë të bukur që ikën një ministër dhe vjen një tjetër, dhe qytetarët edhe antarët e Partisë Socialiste, dhe antarët e forumeve të partisë, ku do duhet të kaloj vendimarrja për emrat që shkojnë në qeveri, pyesin kush është ky. Pra në momentin kur një mbështetës, një votues i partisë që fiton pushtetin, nuk po flas për të tjerët, por edhe për të tjerët natyrisht, por kur një votues i Partisë Socialiste pyet kush është ky që bëhet ministër, që këtu ka humbur vlera e atij që shkon ministër dhe vlera e përgjegjësisë politike. Mos është ky qëllimi? T'ja ulim vlerën, përveç njëshit të tjerë të jenë emra. Ka shumë arsye që të ketë emra, po të jetë vetëm një emra. Ka shumë arsye. Unë për shembull kam qenë në 3 qeveri socialiste, ministër, me 3 kryeministra të ndryshëm, të 3 socialistë, edhe me Ilir Metën, edhe me Pandeli Majkon, edhe me Fatos Nanon. Mirë, por në përbërjet kabineteve qeveritare, ministrat ishin figura politike me kreditet e tyre politike, me karrierën e tyre politike. Sa që më lejo të them mban mend ende, emrat e tyre po ti përmendesh mban si ministra. Ishin emra politik, sepse vinin nga ballafaqimi politik, vinin nga karriera politike, vinin nga angazhimi politik, vinin nga lufta politike, si të tillë. Dhe kjo çonte pastaj përgjegjësinë politike në qeverisje. Dhe përgjegjësia politike në qeverisje është përgjegjësia që ti ke ndaj atyre që të kanë votuar dhe jo vetëm, por dhe ndaj qytetarëve, ndaj pjesës që s'ka votuar. Këta njerëz, për shembull në kohën kur unë isha ministër, ne ndjenim përgjegjësi të madhe dhe detyrim të madh ndaj partisë që na kishte besuar këtë përgjegjësi, sepse në fundit tek ajo ishte edhe peshorja që mbaste angazhimin për mbushjen e detyrave, ballafaqimi midis strukturave të partisë me votuesit, dhe aty bëj edhe ndëshkimin kuptimin politik, largoheshe, hiqeshe nga qeveria, sepse s'kishe përmbushur përgjegjësit, ose sepse duhet vinte dikush që mund të çonte më tej përgjegjësitë e ushtrimit të qeverisjes. Ndërsa sot, një individ nuk ja di për nder Partisë Socialiste, pse është bërë ministër. Ai ja di për nder kryeministrit që e ka vënë ministër dhe raporti i tij është vetëm me kryeministrin. Kupton diferencën? Tani, ne kishim një raport të përcaktuar me kryeministrin, është raporti i përveç shoqërisë apo njohjes jashtë, sepse vinim nga njëjta parti, por kishim një raport përcaktuar me kryeministrin që ishte raporti i përgjegjësive qeverisëse në gjithë bazamentin e përgjegjësisë politike. Por ne nuk ishim aty se i donte qefi kryeministrit. E kisha pyetur. Kryeministri ishte i detyruar të zgjidhte nga kontributorët politik, nga figurat politike të partisë, njerëz që përfaqësonin qytetarët, elektorat, pra ishin njerëz të votuar në ballafaqimin politik në zgjedhje, ishin njerëz të votuar në ballafaqimin politik në forumet e partisë, në pjesën ndërmuese 90% e ekipeve e qeverisë vinin nga forumet e partisë, të votuar në forumet e partisë, edhe vetë kryeministri garonte në forumet e partisë
me një alternativë, me një emër tjetër alternativ se kush do jetë kryeministër pavarësisht se ishte kryetar partie. Dua t'ju them për shembull një rast kur është bërë një kongres në 99-ën në mos gaboj, apo 98-ën. Në 99-ën, Pandimajko ishte kryeministër, Fatostano ishte kryetari i partisë dhe u shkuan në një kongres për zgjedhjen e kryetarit të partisë në një garë, e cila përfundoi me 17 vota diferencë për Fatostanon. A mund ta mendoj njëri sot këtë realitet? Dhe nëse në Partinë Socialiste, për shembull, në atë kohë, përveç kryeministrave që thash, ishin në qeveri emra përfaqësues politik, Arta Dade, Ermelinda Meksi, Makbule Çeço, Arben Malaj, Bashkim Fino, Etem Ruka, Spartak Poçi, Maqo Lakrori, Kastriot Islami, Petro Koçi, e shumë të tjerë. Dhe më të rinj që ishin Luana Daraga, emra? Po, Luana Daraga, Dir Sabit Brokaj, Shaqir Vukaj. Por dhe emra të tjerë më të rinj, se kur hyn emra gjithmonë harrohet ndonjëri se edhe pastaj krijohet keq. Por dhe emra më të rinj që vinin nga Freshi, që ishte një strukturë shumë vitale e Partisë Socialiste. Pra vinin nga betejë politike, vinin nga angazhimi politik, vinin nga të qenit faktor politik në strukturat. Pra të gjithë këta përbënin ansamblin, po jo vetëm në qeverisje, por dhe në nivelet e më poshtme, në nivelet e zëvendës ministrave, në nivelet e qeverisjes vendore. Për shembull, Arben Malaj para se të vinte dhe të bëjë një figurë përfaqësuese në qeverisjen e Partisë Socialiste në 92-shin, ka kandiduar në garë për Bashkinë e Vlorës. Bashkim Fino ka qenë ndjes pas, ka qenë kryetari i bashkisë në Gjirokastër, Kadri Rapi ka qenë kryetar bashkie, gjithashtu vinte nga Dibra. Shumë emra pra politik faktorizoheshin si të tillë brenda partisë dhe pastaj Ngriheshin shkonin në nivel qeverisje dhe raporti i qeverisë me qytetarët ishte raport që kalonte përmes njerëzve, individëve dhe intelektualëve që ishin të vetëdijshëm për përgjegjësitë politike që ato mbartin. Sot pastaj thash është tjetër gjë dhe kjo është gabim në fakt. Pyetje, Luan Rama, një vëzhgues shumë i vëmendshëm, që shikon, jam i sigurt ka parë detajet e zakonshme, si e gjykon epokën Nano, epokën Rama, epokën Meta NPS dhe epokën Majko. Pra në 8 vite, Partia Socialiste dikur ka ndruar 3 kryeministra, në 12 vite, ka hyrë viti 13, është vetëm një kryeministër dhe po synon të shkojë gati ndoshta edhe 20 vite. Po janë realitete, janë kohë që nuk krahasohen. Sepse në vitet 90, kur Partia Socialiste ishte në opozit, po flas periudhën 92-97, ajo është ndruar në një shkollë politike. Betejat politike të asaj kohe me pushtetin faktorizuan shumë emra. Nga njëra anë, nga ana tjetër, ne u bëm bashk sepse në kuptimin politik, të angazhimit politik ishim të gjithë të barabartë, se dhe Fatostano në atë kohë u angazhua, por në ekipet politike të Partisë Socialiste, ishim ne më të rinjt të moshës rinis në atë kohë, bashkë me mua Ilir Meta, Pandeli Majko, të tjerë, Ilir Zela, Monika vetë, të cilët Erion Braçe gjithashtu, të cilët ishin pjesë e forumeve politike të Partisë Socialiste, ku bënte pjesë Fatosnano, po bënte pjesë dhe Servet Plumi, bënte pjesë dhe Namik Dokle, bënte pjesë në fillimet e periudhës 91, 90, 91, 92, Spiro Dede, Ismail Leshi, Maqo Lakrori, në kryesinë e parë të Partisë Socialiste dhe në grupin e parë të deputetëve të zgjedhjeve të pas 92-shit, ishte drejtori Agolli, po ishte edhe Mojko Mzeqo, ishte edhe profesor Xhevat Lloshi. Pra më kupton për çfarë emrash? Etem Ruka, Arta Dade, Ermelinda Meksi, Maqo Lakrori, Kastriot Islami, erdhën nga bota akademike, nga bota universitare, ishin pedagog të shkolluar. Leskaj gjithashtu pak më vonë. Është pak më vonë, po dhe Vali Leskaj. Pra vinin nga
emrat që përmenda vinin nga bota akademike, vinin nga bota universitare dhe të gjithë të shkolluar në perëndim. Pra, cilësia intelektuale ishte në niveli tjetër. Tani sot unë nuk njoh më shumë se sa 2-3 emra nga kryesia e Partisë Socialiste. Dhe kur them unë, nuk duat t'i nënçmoj, po imagjino se çfarë mund të njohin qytetarët që nuk e kanë shumë në vëmendje politikën. Ndërkohë që siç ka qenë e njëjta situatë edhe në Partinë Demokratike për hir të vërtetës. Partia Demokratike 91-92-shit, ku nuk ishte vetëm Sali Berisha, ishte Aleksandër Meksi, një intelektual nga më të zotët e fushës së vet, Neritan Ceka, Tomor Dosti, Pjetër Arbnori, Arben Imami, Preç Zogaj, Gramos Pashko. Pra, në ballafaqimin që bëhej në kuvend, Ajka apo themi po në ballafaqimin e shoqërisë. Se kuvendi është arena e ballafaqimit të ideve, pikpamjeve politike. Në ballafaqimin politik, pra, kishte tjetër frekuencë, tjetër peshë, debati, konkluzioni, përfundimi, ndërsa sot pastaj është paradoksalisht situata e pakrahasueshme me atë nivel, me emra që vinë rastësisht, me emra që faktorizohen për shkaqe që nuk kanë të bëjnë me të bërit politik, dhe që siç vinë, mbeten dhe ikin anonimat, por ajo që krijon kosto është padyshim niveli i përgjegjësisë politike të qeverisjes. Dhe një gjë dua ta them. Meqense pas një muaji do të kemi edhe 35 vjetorin e themelimit të Partisë Socialiste. Forumet e Partisë Socialiste ishin forume intelektuale, ishin forume politike dhe forume të përgjegjësisë qytetare, ku debati bëhej në funksion të përgjegjësive dhe ku natyrisht në këto forume krijoheshin edhe barrierat e mbrojtjes së pushtetit të Partisë Socialiste nga palishmëria, nga aferat korruptive e të tjerë. Çdo të them. Nëse për shembull Partia Socialiste do të kishte jetësuar dhe do të jepte peshë forumeve politike të partisë, po them kryesisë së Partisë të Bashkisë së Tiranës, me atë përgjegjësi dhe rol që kishte kryesia e Partisë së Tiranës, Komiteti Drejtuesi i Partisë Socialiste të Tiranës, vetë konferenca e Partisë Socialiste të Tiranës në kohën kur unë, për shembull, kam qenë ministër apo sekretar i Partisë Socialiste në atë kohë. Kur në krye të Partisë Socialiste të Tiranës ishte Musa Ulqini, për shembull, kryetar. Dhe kryetar bashkie ishte Edi Rama. Kryesia e Partisë Socialiste të Tiranës, Komiteti Drejtues, ishte një barrierë fortë për të mos lejuar lajthitjen në pushtetin e bashkisë, në administrimin e bashkisë. Vendimet në Këshillin Bashkiak diskutoheshin paraprakisht në forumet e partisë dhe shkojnë në Këshillin Bashkiak me një vendim të përcaktuar dhe të unifikuar. Domethënë, edhe sepse pavarësisht faktit që Edi Rama ishte një kryetar bashkie atipik, për shkak të karizmës së tij dhe të mënyrës se si ai e kishte ndërtuar konturin e vet politik, e dinte që në vendimmarrje nuk mund të bënte çfarë t'i tekej atij, sepse kishte një barrierë mbrojtje që ishte kryesia e partisë. Nëse për shembull do ta ruante Partia Socialiste këtë peshë të forumeve të veta, unë jam i bindur që shumë nga drejtuesit e saj në nivelet e bashkive nuk do të kishin përfunduar para drejtësisë. Nëse në Tiranë do të kishte një strukturë partie të fortë, me individualitete politike dhe intelektuale, dhe të mos bashkoheshin në një kryetari i bashkisë me kryetarin e partisë, me drejtuesin e partisë së qarkut, dhe çdo gjë të kishte njëri, jam i bindur që
partia në Tiranë do ta kishte mbrojtur Erion Velin dhe nuk do ta çonte në shtigjet e abuzimit që të dyshuar dhe në të përgjegjësisë që ka sot aktualisht. Ashtu si kundër ne në atë kohë për shembull lëviznin ministrat, ndryshoheshin shpesh edhe për t'i mbrojtur, sepse ngrinte një retorik akuze opozita ndaj një ministri. Edhe sulej, bam, bam, bam. Çfarë bënte kryesia e partisë? Bënte analizën e situatës, edhe vendoste do largohet Luani nga ministër, sepse është bërë tabel qitje dhe t'jepet kohë të kuptoj ka përgjegjësi, s'ka përgjegjësi dhe vendose një tjetër. Kështu që nga kjo pikpamje, do me thënë, partia si një organizëm i gjallë, si një organizëm me peshë, dinte ta mbronte veten, dinte ta mbronte njerëzit e saj në pushtet. Kjo është arsyeja, se jo se në atë kohë nuk mund të vepronte drejtësia siç thuhet, sepse përballë një krimi të dukshëm, përballë një prove pa kontestueshme, nuk do të kishte prokuror dhe gjykatës që mund ta mbronte një ministër. Dhe këtu nuk kanë parasysh akuzat në retorik politike, pa akuzat e konkretizuara. Politika ka dhe retorikën brenda, ka dhe abuzimin, por është folur shumë në ndrime pushtetesh. Por nëse gjatë periudhës 2097-2005 për shembull, opozita e asaj kohe, Partia Demokratike, akuzonte ministrat socialistë për korrupsion e tjerë, kur erdhi në pushtet, nuk çoi asnjë dosje, nuk ngriti asnjë akuzë, sepse nuk kishte prova materiale siç ka sot pafund për drejtore, për ministra, për sekretar të përgjithshëm me radhë. Kështu që lënia e shtegut hapur që qeveria të bëjë çfarë të dojë, dhe qeveria është dhe partia është bërë qeveri, natyrisht pastaj ka çuar që shumica e ministrave janë nën akuzë, që zëvendës kryeministra përfundojnë para drejtësisë, e që me gjas ky trend do të vazhdojë edhe më tej, sepse mungesa e kontrollit nga ana e partisë, koha e gjatë në pushtet, të vetëndjerit të sigurt, shenemi pushteti, arroganca që e sheh në mënyrë skandaloze të shfaqet, të gjitha këto janë arsyeja sepse ka degraduar përgjegjësia e pushtetit në përgjegjësi penale përballë drejtësisë. Megjithëse jemi në 7 minutat e fundit, dua një koment edhe për mënyrën si e shikon Luan Rama, tashmë larg, po themi, larg politikës në aktivitetin e tij të përditshëm, jo larg politikës në ndjekje, në vëzhgim. Gjyqin ndaj Zotit Meta, më jep një koment, ti e ke njohur shumë mirë, ke qenë afër me të. Si po e përballon? Para se të flas për këtë, dua të përmend edhe një emër që më shpëtoi nga vëmendja kur përmenda drejtuesit e Partisë Socialiste në qeverisje, që është Anastas Angjeli. Një nga ministrat më të zotë në administrimin e financave publike. Luan Memushi, një emër tjetër, që ka qenë ministri i arsimit. Por edhe Ben Blushi, si ministri i pushtetit vendor dhe i arsimit më pas. Nuk besoj të kem harruar ndonjë. Kemi dhe emra të tjerë. Kam harruar ndonjë, i kërkoj ndjes, por dua të them. Po, dhe Rama ka qenë vetë, zoti Rama, ministri kulture. Po, madje për një rrethan shumë interesante, jam tërhequr unë nga detyra e ministrit kulturës dhe është emëruar zoti Rama në vendin që unë lash bosh. Sepse Fatosnano në kohën kur do të ndryshonte qeverinë në 1998, më ftoi mua për të vajtur ministri i kulturës. Në fakt unë hezitova, nuk doja. Nuk doja sepse konsideroja veten të papërgatitur, ishim ende të rinj dhe unë isha i pikpamjes që ministra duhet të krijojnë një
një statur, Pra një nuk ishte format i guzimi i marrë i ditëve të sotme, po i quhet të marrë në klapa, që pranohet çdo gjë që vjen. Bisedën me kryeministrin Nano i kam thënë që unë që vetëm 31 vjeç, më lër të jetoj moshën. Do kem kohë për t'i provuar përgjegjësitë dhe bile unë kam qenë dhe jam i pikpamjes, ne të rinjt i thash që pavarësisht shkollave që kemi kryer, kemi ende mangësi në formimin politik, kemi nevojë për t'u shkolluar politikisht dhe pastaj të vim. U bë gati dhe praktika e dërgimit të propozimit tek presidenti i Republikës për dekretimin e ministrave, pastaj në darkë unë u tërhoqa dhe është emëruar zoti Rama në vendin e bosh të ministrit të kulturës. Pra, dua të them, për ta mbyllur këtë kapitull, që përgjegjësitë e një force politike, edhe kur ajo është në qeverisje, janë të mëdha pavarësisht përgjegjësive që merr ekipi i qeverisës. Sepse në fund fundit, dhe kështu ndodh në çdo vend të botës demokratike, qeveris Partia Socialiste. Me emrat që Partia Socialiste mandaton apo ngarkon me përgjegjësinë e qeverisjes. Ky parim me sa duket është deformuar dhe përrjedhoi, shkojnë ministra për të përmbushur interesa dhe jo përgjegjësi. Bëhen ministra sepse shërbejnë ndaj klanit apo ndaj kryeministrit dhe lënë mënjan përgjegjësinë kryesore të tyre shërbimin ndaj qytetarëve. Për fat të keq, kështu është dhe ky është problemi i madh që ka qeverisja e këtij vendi, që bëhet edhe më i madh si problem pastaj nëse shohim se sa problem të madh ka krijuar mungesa e opozitës në këtë vend. Kështu që kjo është arsyeja sepse jemi në këtë situatë. Pse thua mungon opozita? Përse mendojnë që mungon? Se nuk duhet ta kalojë çështjen e zotit Meta, mungon opozita. Ka qenë opozitë forte, është me protesta, me deklarata të përditshme. Nuk është opozita, nuk është kjo. Domethënë, protestat janë një nga mënyrat e shfaqjes së opozitës, por opozita është alternativa, opozita është raporti i besimit të qytetarëve dhe ngjizja e marrëdhënies së qytetarëve në një front përballë keq qeverisjes. Opozita nuk do të thotë që është një grup deputetësh dhe kaq. Opozita nuk do të thotë që është një formacion politik që ka konsistencën për të mbajtur veten aq sa ç'është dhe për të artikuluar klishet e të bërit opozitë. Opozita është jetësimi i demokracisë në një vend. Përballë një opozite që të tund themelet, përballë një opozite që të rrëzon sepse oferta e saj është më e mirë, sepse ekipi i saj politik është superior përballë ekipit politik të majorancës, këtu mungon. Pushteti i Berishës së parë në periudhën 92-97 ka qenë një pushtet represiv. Ka qenë një pushtet me mekanizma policor për të kontrolluar vendin, shoqërinë. Strukturat e policisë në atë kohë dhe të shërbimit informativ ishin struktura kriminale, të dhunshme ndaj qytetarëve, ndaj opozitës. Mirë po, çfarë e bënte diferencën? E bënte ekipi politik i opozitës, emrat që kishte opozita, përballë emrave të pushtetit. Alternativa që ofronte opozita e Partisë Socialiste në atë kohë përballë mënyrës se si qeveriste vendi. Standardi demokratik që Partia Socialiste aplikonte në radhët e veta, sepse në filozofinë e saj ishte parimi që sa më demokratike, sa më fleksibël,
sa më ndërvepruese dhe sa më të hapura të jetë forumet e partisë, kaq më shumë demokraci, fleksibilitet, ndjeshmëri, transparencë do të çojë ajo në qeverisjen e vendit. Qeverisja e vendit sot është reflektimi i mungesës së demokracisë brenda vetë partisë. Kështu që nga kjo pikpamje, natyrisht, ky do të jetë produkti, dhe unë e them me dhimbje për fat të keq, dhe do të vazhdoj të ketë shumë punë spaku, sepse thash të ndash përgjegjësinë e shërbimit ndaj qytetarëve me shërbimin ndaj individëve është diferencë kulturore, është diferencë mentale, është diferencë formimi, gjë që me sa duket për fat të keq sot nuk e kanë shumë prej atyre që janë në pushtet. Jemi në 4 minutat e fundit. Më jep një koment për gjyqin ndaj zotit Meta. Si e ke parë? Ato pamje që pam në gjyqi ishin dramatike, duhet theksuar. Përveç të tjerëve. Unë jam shprehur, kam shkruar për këtë çështje që në gjyqin e zotit Meta ballafaqohet shteti me vetveten. Në kuptimin që nxjerrja në gjyq për të gjykuar e një ish presidenti është një moment shumë i përgjegjshëm i sjelljes së shtetit në raport me vetveten. Edhe formalisht, jo thjesht në përmbajtje, edhe në kohën e diktaturës apo të sistemit komunist, edhe në periudhën e pas saj të pushtetit represiv të periudhës 92-97. Në sallën e gjyqit, pra formalisht, garantohej barazia dhe liria e palëve në proces. Ç'dua të them? Një person i arrestuar në momentin kur sillet në sallën e gjyqit, kur sillej në sallën e gjyqit, shprangoset, pra hiqen prangat. Ai vërtet mbaj në burg, dhe në burg mbaheshin kundërshtarët e regjimit në kohën e sistemit komunist. Përveç keqbërësve, se kishte edhe veprimtari keqbërëse, kishte edhe kriminal, kishte edhe njerëz që u shërbenin, siç ka dhe sot njerëz që u shërben agjenturave të huaja, sepse është krijuar ideja sikur sistemi prodhonte armiq me zor. Jo. Luftrat midis agjenturave janë luftra të përjetshme, sa të ketë vende, shtete, popuj, qeveri me interesa të kundërta do ketë dhe agjentura që përplasen me njëra tjetrën, do ketë dhe luftë. Kështu nga kjo pikpamje unë kam tjetër qasje, por në sallën e gjyqit hiqeshin prangat që ai të ndjehej barabartë i akuzuari me të tjerët. Kështu që nga kjo pikpamje procesi në këtë qasje që shoh që një dështim ose është një dështim. Ashtu si kundër është një moment i dështuar pavarësisht mënyrës se si u shit apo se si u shërbyen publik skena e turpshme e arrestimit, jo të Ilir Metës, po të ish presidentit të Republikës. Do me thënë, unë nuk di, nuk kam parë me aq sa që kam patur mundësin të shoh, të lexoj dhe të njoh, një rast tjetër që një kryetar shteti të rrëmbehet në atë mënyrë në rrugë nga përfaqësues të policisë apo të njësisë operacionale, siç quhet, pa shenja identifikimi e tjerë e tjerë. Pra është një histori, ajo është një pamje, do me thënë, ato pamje që do të mbeten përjetësisht në arkiv, janë shëmtia e turpshme e sjelljes së shtetit shqiptar. Nuk rëndojnë ato pamje Ilir Metën. Ato janë shëmtia e sjelljes së shtetit shqiptar ndaj vetvetes. Ndërkaq pastaj çështja e akuzave, çështja e pretendimeve është një tjetër, sepse
Mbetet për t'u parë dhe për t'u verifikuar qëndrimet. Por ajo që dua të theksoj, Ilir Meta nuk ka nevojë për mëshirë. Nuk ka nevojë as për këtë retorikën e provokuar pas atyre pamjeve të një rrethi njerëzish që shpejtojnë të bëhen protagonist në këto raste për t'u shfaqur vetë, jo se ju dhimbset apo u shqetësuan nga pamjet që ofroi kamera me Ilir Metën vendosur në kafazin e asaj sallës së gjyqit. Pra Ilir Meta nuk ka nevojë për mëshirë, Ilir Meta dhe Erion Veliaj, dhe Ilir Beqa, dhe Arbena Metaj, dhe Belinda Balluku, dhe të gjithë të tjerët kanë nevojë për drejtësi. Nëse garantohet drejtësia dhe nëse bëhet drejtësi, atëherë shteti e ka kryer detyrën e vet, edhe duke respektuar dhe duke garantuar liritë dhe të drejtat e secilit individ, të cilët prezumohen të pafajshëm deri në një vendim përfundimtar të gjykatës, por që u duhet garantuar e gjithë hapësira e nevojshme për të mbrojtur në gjithçka ata mendojnë se ju vlen në këtë moment të vështirë, se natyrisht ti jesh në akuzë, ti jesh në burg, është një moment shumë i vështirë, nuk e ka thënë kot. Të parët tanë që në burg dhe në spital mos pafsh as hasmin, thonë. Por shtetet demokratike, shtetet me kulturë demokratike, nuk dua t'i referohem vendeve nordike, sepse standardi i tyre është tjetër gjë. Shumë i lartë. Por edhe në Italinë fqinje që ne kemi parë proceset e mëdha politike kundër Andreotit, kundër Kraksit e tjerë e tjerë. Në Francë që pam procesin Sarkozis e tjerë. Sarkozis. Shteti respekton vetveten. Shteti shfaq dinjitet dhe integritet dhe ligjshmëri dhe parimësi në mënyrën se si e trajton kryetarin e shtetit edhe kur e çon përballë drejtësisë. Gjë që tek ne mungon, sepse thash tek ne mungon fundamenti i sjelljes shtetit, të institucioneve të shtetit, mungon kultura e përgjegjësisë shtetërore, mungon kultura e raportit të individit me shtetin, sepse, për fat të keq, jemi në kushtet kur pushteti, jo në kuptimin metaforik vetëm, kur pushteti po vret shtetin. Mirë, në fund të kësaj bisede. Luan Rama, faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi. Shpresoj të kem përmbushur pritshmëritë tuaja dhe të shikuesve. Unë jam i sigurt, ka qenë nga bisedat më të bukura, më elegante në leksik, në atë që ti e ngritë me drejt, përdorimin e drejt të gjuhës shqipe dhe përdorimin e bukur të saj. Faleminderit shumë, Luan, ishte shumë kënaqësi. Edhe për mua kënaqësi. Ndërkohë me këtë intervistë erdhëm në fund të pjesës të parë, na bëni subscribe, jepni komentet tuaja, kalojmë në një shkëputje të vogël dhe rikthehemi pas pak me pjesën e dytë.